Mëngjes 9:00. Judy ju ngjit bregores prapa shtëpisë dhe shkoi te koteci i pulave. Qentë filluan të loznin me pulat, ndërsa djali vazhdoi të ecte përmes kopshit të madh të perimeve, ku nisri i gjelbër ishte bërë më gjatë sa i vetë. Pastaj ju ngjit sëpërpjetës dhe shkoi përmes gëmushave me sherebele, ku uji i ftohtë i purimit që vinte nga lart, vinte me te një ulluk i rumbullakët prej druri, u përkull, u freskua dhe piu uj me etje. Kur u ngrit, pa poshtë në fermë shtëpinë e bardhë, të rrethuar me lule të kuqe dhe kasollen me dru selvie. Natyra në atë zonë që vërtet e bukur, por nata, edhe gjatë verës ishte e freskët. Pas shpinës së Judit, dëgjoheshin cicërimat e ëmbla të zogjve. Si kaloi një farë kohë, në mes të asaj bukurie të natyrës, djali i vogël nisi të zbriste. Qentë tashmë ishin larguar.